Ham dot thotë se ky thot ta fut ujin nër byth pa e ni thot, a kupton, nuk hap dot me ta. Mu më shok ai, tjetrin e bën armik se e di se është varigarist. E ke kuptu? Ore, të kuptoj Po se ta shumë po mirë, thon, pra, po mos u këto, marr me ta se nënë e motër, po nënë e thjesht motra dashin është me i një keq, më po të fare se futi në kryjnë objektiv. atje me dhanë kush do menime, nuk shajta kërken. Unë se kam shajt stresin. Unë doli në një video ime tu e shajt? Jo, nuk e shajta. Thjesht dash Unë idenë se di time, çka se ke ne jam fol fare. Unë se di çka ke fol hiç rëp shtëpi, po më thyna ke live-i, jo më than mua e ka shajt Gjovana, Po isha jo, në live. re vlla, Unë si e rastisa, shaka mu. rastisa kot, rastisa kot ke live-it po të gacmosh, a Po thash nuk e kam. shaj E unë ke tha jo stërën atë po poshtë. s'shaj ma asnjë Po këtu. unë ta di shtëpinë ty edhe isha të të gacmu me të fut në Po jo paranoja. vlla, se mos lejë që s'kam frikë asnjë, po nuk e kam shajt. Video është shumë e qartë, kështu që mundi me e pa tamam para se të flisni, po ju jeni intrigant, doni me fut njerëz në intrig. Kari për ta. A kupton? Edhe unë ja plas direkt fjalën e fundit ja thon fillim. Shof unë a kupton del gresa. Vlla, ka pish në gjë tjetër? Fare ça bo vlla si je. Se e kapi dur, e kapi sikletë, isha më pa fare. E sot po. O me rëmsh. Altin njërën vdek familja, si isha ta imitush para se ishin ca shok. Ora për kokë familje se keni rrenë. Unë isha në burg të Burrelit, edhe e din shumë njerëz se janë me telefona në dorë se e din se kam qenë atje, edhe si funksionon Shqipëria. Unë gjyqit i kisha në Fier, se aty e kam pas qeshin, e kisha hap gjyqit nga fillimi. Tash unë isha në burg të Burrelit, a kupton, do ikisha në 313, mashin një natë aty të nesër merrte Dapi, si kena edhe çuna që punojnë me Dapin. Respekte për çuna që punojnë me Dapin, a kupton? Punoj se policisë janë me të shoqërimit e gjyqeve. I përshëndesim me këtë rast, mos kujto se ju kam harru, se kam shok aty. Edhe merrshin mu tash nga 313 do më çoshin mu në Fier. Edhe do risha një natë aty ose dy vajë sa më kapte mu me nejt aty. Se ja, nuk e merrshin më në ditë me më çu nga Burreli në Fier, edhe më leshin 313. E tash isha në kat parun, po me me në kat i dytë, kat i tretë, do të më shku ke infermeria poshtë, po të kishe nej hall. Edhe Altini zbriste sa i pidh ropsh me, me kokra, me gjona, me, me sorume, me pidhin e ropët vet. E më thot njoni, a më më thot i Dibrani çon. A ta bim thot Altinin kur të zbresë për infermeria, thot ta bim thot ta pa karin me te. E mirë i thamë, po unë isha më në dhomë, ai do vite te korridori. Vjen ai, a kupton? She ai çka ka ai karin, Altini pidh ropshin. He, pas ke ardhur pa sharon të? Ta kisha ditë kisha punë i gjë me hangër të na bo si kështu si se dërlia, kupton? Si burgaxhi i rego. Unë po sharon të kam marrë burgun e. Po pres pa fajsin. Edhe filloi të bëma beshun. Tani ky pidh motra, ky pidh ropshi, kalon policia, kupton të shoqëru ket, duke shoqëru te infermierin, se ashtu është, e shoqëron infermierin, a kupton polici, pidhi robe, shoku një damar këtu, qia rob, kaq i vogël më pidhi robe, thashë unë mu mu mor me këtë qia rob, ky thash pak, ky qenka për të vdekë o vlla. E ke parasysh, edhe kalon, a kupton ai polici me infermier, ky pidhi rob, si me tregu se është rob qim, Se s'ka lidhje me njerëzimin, a kupton sa është njeri, a kupton? E me bo si pjesë me, që po pidhi o për kështu, a kupton, i fut gishtin në byth, a kupton policin. Fut i fut gishtin në byth dhe i kësha. Si pidh ropsh, o qifsha modhe, thash ky, pa ne e kalon zoti, thash u këtë pidh ropsh. Pa ne e kalon zoti si rob qim, thash të ja qifsha rob në pidh. Ti shimi me rob shpi. Pa i polici i shkreti se kishte menjen, a kupton? I ja futi gishtin mu në byth, ai polici, hop, shkërdhat, i tha, ky, të bo si pidh ropsh. Se i trema këto njerëz, o ka. Se tremen të pidh ropsh, a thonë që nga budalla. Qa mo të shkërdhymi, pa ne kalon zoti është o të pidh ropsh. Hara si kere tu qeshë, majtë të barku me dorë. Edhe i herë tjera, she i pidh ropsh. Pse s'ju tregon njerëzit se qi është në byth me dajen. E i dili jashtë, i se qi varën. Tjera she i qifsha rob në pjell. Pse s'ju tregon njerëzve se ti të man daja, a kupton në shtëpi se qi në byth. Pa ne a kupton rrike daja, ti thu jam arrest shtëpi, se s'man njëri tjetër të ka marrë daja. Në mëngjes me ty, në darkë me ty. Ora s'ka nej punë tjetër, po normal se s'ka punë tjetër, se qi gjithë ditën e, e pa ne të ka marrë në shtëpi të fut kar. Po del daja është uar daja 50 ca vjeç, qifsha rob në pjell. Mes njerëzve aty, kish aty 3000 veta në live unë. E një i mi kishe ti, del daja me bokse, pa bluze, edhe na përshëndet. Si jeni? E ta bo ty ti gjas ma ty ul. Prita dajs, jese të ta mbyll dhe pak. Po i kere pidh rob, si tregon njerëzve që jesh me dajën, o pidh rob, o rob qim dibre. Na thuj që ti brandër qifsha rob. Kur po vjen kësë. Si si tregon njerëzve që qihesh me dajën byll, qifsha rob. Edhe ai gjam, në sikleti o daj, po mos di shumë me prek o daj se na në live. Ai, sa është orari? E ke parasysh ku ma nxe mu për shembull për pjell? S'ma ka i thom hajde më qifsha se du më qita një se e shoh veten se jam aktiv. Mu ka qu, edhe jam, am sho, e jam, jam nip në Gostivar, jam nip në Gostivar, daja është iku që shma ka po zoti risk, kjo se merë të kjo shpia ime doli ma rresh, sa që e shpërzita shpia, shë iku, O, kuku, ma mirë kisha qenë në burg se ma mori frimën. Po i kërë pjellë rëpsh, o rëpshim, o shiko, po di se me sadreli, o pjellë rëpsh. Në burg, sa kam pas la enët. Mrapa thotë ju pasha edhe kafe për respekt, mrapa edhe gatusha, edhe dhomën e kila, po legem për pas e qenë në burg, o qifsha rëp. Qifsha fisin. Masane tjetra, del burri aty të tregu, më kanë pru kastravec, më kanë pru domate, më kanë pru pampersa, më kanë pru linës, kar artificial, le no, morët kare, le koqën e namit, o kar na fliqe dibrën. Me mu merë ti o kara, o kara, tani që kanë fillu stërvitjen s'mamu, mo.